Qartë. Kragi, beson se do të plotësohen tre kushtet e kryeministrit Kurti më i rëndësishmi, dorëzimi autorëve të 24 shtatorit në Banjs, përfshirë këtu Milan Radojçiç dhe grupin e tij para ushtarak. Pra, a ka gjaza që të ndodhë kjo, mund ta bëjë Serbia këtë me presionin e ndërkombëtarëve? Nuk ka gjaza të ndodhë dorëzimi Radojçiçit në Kosovë. Atëherë s'do të ketë më dialog, nëse nuk plotësohen këto tre kushtet. Serbia nuk shikoni, Serbia është dëshmuar, është provuar që aparati policor shtetëror serb ka vrarë tre vëllezër Bytyçi në daljet luftës së Kosovës, tre shqiptarë amerikanë, të cilët kujtohen, rikujtohen në Senatin amerikan dhe në raportet e si departamenti çdo vit dhe çdo vit ambasada amerikane në Beograd dhe si departamenti kërkojnë Serbisë llogari, vënje para drejtësisë për gjeksa. Kjo s'ka ndodhur kur në fakt. S'ka ndodhë kur, sepse shteti serb nuk është se i merë parasysh fort kërkesat e evropianëve dhe të amerikanëve, kur bëhet fjalë për qytetarët serb, të cilët Vučić i konsideron si heronj, sepse ata të vrasësit të vëllezërve Bytyçi, terroristët si Radojçiç, kriminalët të luftës si Mladiçi, janë heronj kombëtar për Vučićin. Ky i feston ditëlindjet, veprat e Miloševićit, si njerëz, si njeri i madh, si mbështetja, si madh serb, nuk mund të pritet nga ky person që ta dorëzoj në Kosovë njerëun përmes të cilit dhe fal të cilit Vučić e ka mbajtur në kontroll dhe në kurs gjithë komunitetin serb të veriut të Kosovës për vite e vite. Dhe përmes të cilit e fal të cilit kanë gjeneru miliona euro të hyra bandat kriminale rreth Vučićit, për cilat Vučić vet nuk ka pas as nevojë të zhbllokoj fonda apo sepse janë gjeneru në mënyra të tjera. Nuk presun që të dorëzohet ai. Mua për mua kushti më i kryesor është ai që thash fillim, pranimi i marrëveshjes en bloc i të gjitha pjesëve të marrëveshjes së Brukselit me aneksin e orit dhe me gjitha që përmban ajo, dhe me atë pranim dhe në nënshkrim solemn, pranim me nënshkrim solemnisht dhe me vull ndërkombëtarizuese të atij teksti. Kështu që pa ndodh ajo, nuk mund të ketë asnjë hap tjetër. Nëse ndodh ajo, raportet Kosovë-Serbi, Serbia heq dorë de facto nga pretendimi i saj territorial e historik mbi Kosovën. Dhe fatkeqësisht Vučića dhe djetha që Serbia nuk pranon asgjë që e cënon integritetin territorial të Serbisë, në nënkuptueshëm Kosova pjesë e Serbisë, dhe këtë bëj sikur e zbulon të dje Borelli, për shembull. Po mirë, në këtë kushte nuk mundet Kosova më të jetë si elefant cirku në rreth tavolinave në Bruksel. Dhe shumë mirë që Albin Kurti ka qëllu të jetë lideri tashëm i Kosovës me legitimitet të pacënueshëm dhe më solid se sa legitimiteti me emrime që e kanë këta diplomatët me cilët ky merret, dhe është në të drejtën e tij totalisht legjitime ta mbrojë, dhe është detyrimi i tij kushtetues ta mbrojë Kosovën